Kryeministri i Kosovës Albin Kurti ka refuzuar idetë dhe propozimet që marrveshja bazike Kosovë-Serbi të zbatohet sipas preferencave të pikave të saj. Kryu i qeverisë është shprehur se marrveshja për normalizim të marrëdhënieve duhet të zbatohet në tërësi. Nuk është marrveshja bazike një truese suedeze, ku mund ta marrësh gjellën tënde të preferuar dhe të hedhësh të tjerat. 6 fjali në preambull, 11 nëna në marrveshje, plus aneksi zbatimit nga ori i marsit vitit të kaluar me 12 pika, pra duhet të kemi piknisje tërsin, jo ndonjë pjesë duke mohuar tërsin. Unë kam diskutuar edhe në Bruxelles këtë, tha Kurti. Kryeministri u shpreh se Kosova duhet të pranohet dhe se çfarëdo që kërkojnë serbët në Kosovë, duhet ta kërkojnë përbrenda rendit juridik dhe kushtetutës së Republikës së Kosovës. Qëndrimi i kryeministrit Kurti erdhi disa ditë pasi presidenti Avjosa Osmani konsideroi se Kosova mund ta zbatojë një anshëm marrëveshjen e Brukselit dhe aneksin e Ohrit, nëse merr garanci nga partnerët ndërkombëtar se në këmbim do të përfitonte njohje dhe antarësim në organizata ndërkombëtare.